أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة ذل أفدريمات إتاقوين بتم الله عز وجل صلوات وسلامة يدرقون محمد عليه الصلاة والسلام باچ edhe mshira Zotit Gjellewala qof mbi të, familjen e tij, shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, jemi tek cikli i ligjëratave Pelë dhe Margaritare nga të parët tonë. Jemi në pelën e radhës, të cilën Pelë Lukman Hakimi, njëri i mëshëm i dishëm, i ia dha evladit vet. Ndër këshillat e shumta që Lukman Hakimi i tha djalit vet, ndërto i tha: "O Biriam, mos lakmo në vlerësimin dhe respektin e ignorantit, një farforme mos e duar trokit, nga se ai mendon që ti je i kënaqur me fjalët dhe veprat e ti, dhe mos e nënvlerëso, pra të menqurin të dishmin, nga se ai pastaj nuk të jep këshilla të mjaftueshme." Lukman Hakimi, përderisa ka qenë njëri i mëshëm, njëri i dishëm, mendje pret, është mundu që me i tregu e vladit vetë që në këtë dunjo kemi dy llojet njerëzve. Njeri cilë është i ditur, i meqëm, i urt, njeri që është e kundër të aksaj, i njëran, gjahil, i cili munduat me sjellje dhe fjallë të ti, jo të mira, me ju është të tjerat. Shilla parë ishte: "O Biriam, mos e lakmo dhe mos u dakordo me përshëndetjen me vlerësimin e ignorantit, nga sa ai mendon që ti e kënaqur me veprat e tij, edhe me fjalët e tij." Neve shpash herë na ndodh në për vizita të ndryshme që me na rrah shpinën dikush që ndoshta si avlen as me shikun fytyrë kur ti flas, kur ti flet. Ndoshta dikush që se merdon as me ja kthy fjalën, por ja që Islami është i butë, mundesh me ja kthy selamin. Mirë po jo me ja marr këshillat e ti dhe jo me ja marr brohoritje dhe duruar të rëkitit e ti. Nga se këto brohoritje kanë dy shere, shere i parë është ty të mbjellët një falloj mendimi që ky ignoran gjahil, mirë po me gjithat për madin vlerën, tjerës për madin. E dyta, ai ignoranti ma atë logikin e vetë të dopt, gjahili, mendon që me ketë dakordim tondin, me ketë knatësi tondën, ai është dakord, ai është mirë, në regull është ai. Me fjalë që i bon, me vepra që i bon është rregull është. Do t'i bon sharr edhe vetvetes i bon sharr, po edhe i bon sharr atij që ta rresh shpinën, mirë po xhahil ignorant. Dhe mos e nënvlerëso të mençurin, nga se është thesar i çmum. Nëse ti e nënvlerëson si a dini vlerën, si e dëgjon fjalën ku pas kohe, nuk e çmon, nuk e respekton, ty kanë më të paksu këshillat e atij. E sa kohën e sodit kemi nevoj me pas një njeri që në këshillon. Një njeri që në drejton ka vërteta, një njeri që në këshillon kur jemi gabim, në këshillon për me punu mirë, për të syje që shka thonë edhe Omar ibn Khattabi, për derisa është këshillimi për të mirë dhe këshillimi për të ndalun nga keqja prezent në një shoqëri, pritet hajri, mbarësia dhe bereqetja së shoqërie. Në momentet kur zhduket, largohet ose zbehet këshillimi për të mirë dhe këshillimi për të larguar nga keqja, hupet bereqetin nga shoqëria në fjalë. Andaj, respektoj njerëzit në përgjithësi, me po dallojë të mirën nga i keqi. Çmoje të mirën, të keqen këshilloje, mos u mashtron nga duart trokitjet, lëvdatat e gjithkujt, nga se lëvdatat e armikut, edhe xhahilit ignorant dhe shpesh herë janë thikë mbrapa për ty. Andaj, ki kujdes, kush po të lëvdon? Ki kujdes kush po drejtohet me fjalë edhe kush po të këshillon. Shpesh njerëzit nga ignoranca, nga njerë, nga ngutia, din me ja hudh këshillën të mëshumrit, të mëshmit, dhe din me marr këshillën edhe dorë këtë trokitën e ignorantit. Por një marrje e tillë pastaj kalon pasojë ndoshta të rjetën për neve, Allah na rujt. Andaj ta duam të çmojmë atë që do të mirën, atë që na këshillon për të mirë, të mëshmit, dhe të larguemi nga ignoranti, të japim një selam, mirë po jo të qëndrojmë gjatë me të dhe jo të miratojmë duar kërë trokitjet edhe lëvdatët e ti. A Zotit i mësë miri, walhamdulillahi, rabbil alamin.